Nis shfrytëzimi i Hecit të Moglicës, një nga projektet më të mëdha energjetike në vend. Dike e Moglicës është një nga më të lartat në botë në llojin e saj. Është në bërtham asfalti, 167 metra i gjatë. Ka një rezervuar afërsisht prej 375 milion metër kub ujë. Dhe sfida në vetvete ka qenë pikërisht gjeologjia e këtij mjedisi, ekspertiza që duhej, dhe për këtë arsye janë përfshirë më tepër se 23 komisi të ndryshme me ekspertizën që kanë pasur nga Diga. Deri në këtë central janë ndërtuar afërsisht 100 kilometra të tjerë të cilët sillin ujë nga Diga pikërisht në centralin elektrik. Për kryeministrin Rama, ndërtimi i këtij hidrocentrali ka qenë një sfidë për autoritetet. Sir, halë është mëdha për projektin, edhe në radhë parë ndërtimi i rrugës, po edhe një sërë çështje të tjera, dhe më vjen shumë mirë që e kam dëgjuar edhe nga drejtuesit e kompanisë që përkundër perceptimit në Shqipëri janë ndjerë më mirë se në shumë vende të tjera nga pikpamja e seriozitetit. Hidrocentrali Skavicës është projekti i radhës në energjetik, ndërtimi së cili do të filloj vitin që vjen, ndërsa ende është në proces detajizimi projektit.